Shqipëria. Në atë të cilët çdo gjë shikohet me interesat e një grupi të vogël njerëzish, nga shqiptarët po shiten gjithmonë më shumë në varfëri. Ju keni parë çka ndodhur se çka qenë afera ndonte një afer shekullit se ajo incineratorëve, absolutisht e paimagjinueshme për një vend i cili aspiron të jetë një vend demokratik dhe të një vend drejt Evropës, por po si të tillë kemi edhe shumë afera të tjera. Është afera e portit të Durrësit, por si ne foli sot zoti Berisha përsëri. Po, edhe zoti Meta gjithashtu. Të cilën lidhen edhe zoti Meta absolutisht folën sot për atë të portit të Durrësit, të cilat realisht janë elementë që bien ndesh, jo vetëm thjesht me të drejtën, jo vetëm thjesht janë element korruptiv gjigant, por absolutisht shkatrojnë dhe gryen kryesisht ekonominë e këtij vendi, stabilitetin e këtij vendi, imazhin e këtij vendi. Dhe siç është afera e portit të Durrësit, bie ndesh dhe me parime strategjike të Shqipërisë për të si anëtare NATO-s dhe si pjesë e perëndimit. Pra është një situatë realisht e cila ka marrë dimensione çiktopike në Shqipëri, elemente korrupsioni dhe në elemente arrogancës së plot të këtij vendi dhe fatkeqësisht qeveria vazhdon këtë lojë të saj dhe askush nuk merret me dënimin ligjor, me hetimin e thellë të plot të këtyre aferave, përveç se opozitës, e cila tashmë është ringjallur, do thoya, nga një heshtje jo e shkurtër që pati, ka marrë pozicionin e saj, denoncon, ngrë dhe padyshim në këtë mënyrë u mendoj se ngel vetëm një mënyrë zgjidhje për këtë rrugë dhe këtë drejtim kaq të rrezikshëm që ka marrë Shqipëria. Mobilizimi i njerëzve. Në një kohë që institucionet nuk funksionojnë, në një kohë që drejtësia nuk funksionon, absolutisht ngel vetëm një zgjidhje pasaj, lëvizja e njerëzve, protestat e njerëzve, vënia në lëvizje e qytetarëve në tërësi për të krijuar atë ndryshim që ka nevojë ky vend, atë përmbysje që ka nevojë ky vend. Kjo është e vërteta, nuk mund të fshihemi mbrapa kishit tashmë, sepse tashmë problemet kanë marrë dimensione të tilla. Ka që të katastrofale, por nga në tjetër dhe ndëshkimi institucional i problemeve dhe mbrojtja e qytetarëve, mbrojtja e të drejtës është pothuajse zero në Shqipërinë e këtyre viteve. Ju flisni për mobilizimin e njerëzve, flisni për protesta. Në fakt për këtë ka folur edhe kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta, sot ka paralajmëruar protesta, ndërsa deklaroi se partia e tij do të vazhdojë të mbështesë çdo kauzë opozitare. Jeni koordinuar me njëri tjetrin për zhvillimin e këtyre protestave? Kur do të jetë protesta e radhës? Shiko, unë mendoj se epoka e protestave, periudha e protestave tashmë ka filluar. Periudha e shkundjes së qytetarëve shqiptar ka filluar. Filloi që me parlamentin, me qëndrimet e deputetëve të Partisë Demokratike në Parlamentin Shqiptar, deri pak kohë përpara saj u mbyll për periudhën e verës, vazhdoi me protestën e 7 korikut, që janë të bindur që do vazhdoi me lëvizje të ndryshme dhe mobilizime të ndryshme, të dini të bindur që do vazhdoi me shkundje të fuqishme të opinionit publik, me mobilizime të mëdha të opinionit publik në të gjitha nivelet e tij, pikërisht për ta vënë opinionin publik tashmë përballë arrogancës, korrupsionit, kësaj batërdije që po bën ky regjim në Shqipëri, sepse ky është tashmë një regjim dhe ne dimë se regjimet nuk përmbysen me votë, regjimet përmbysen me lëvizje popullore dhe pasaj padyshim pushteti i ri demokratik konfirmohet dhe zgjidhet nëpërmjet votës. Pra kjo është e rëndësishme dhe këtu kemi një një sinkron midis forca opozitare, midis Partisë Demokratike që është forca kryesore opozitare, midis Partisë së Lirisë, por dhe forca të tjera opozitare në Shqipëri, të cilat kanë vetëm një qëllim të shpëtojnë Shqipërinë nga kjo rrugë drejt humnerës dhe të krijojnë mundësi për rikrijimin e elementëve demokratik, për rikrijimin e stabilitetit ekonomik në Shqipëri dhe veçanërisht për ringjalljen e shpresës. Në mënyrë që të ndalojë ky eksod masiv i shqiptarëve, kjo zbrazje, kjo mboshatisje thellë e Shqipërisë, e cila asnjë nuk e di se ku mund të çojë, përveç se në një katastrofë të thellë për këtë vend dhe për të popull, e cila i cili në këtë mënyrë rrezikon mos ekzistencën e tij historike. Aq më shumë kur sot jemi në një kryq të madh historik për të ardhmen e Shqipërisë, midis rrugës së saj perëndimore drejt Evropës dhe rrugës së saj drejt Indis, kur ky regjim kërkon ta shtyjë këtë vend pikërisht për të mbrojtur interesat e tij, sepse ky regjim nuk e ndjen veten në perëndim. Perëndimi nuk pranon autokrat, perëndimi nuk pranon regjime të tilla të korruptuara, perëndimi nuk mund pranojnë një qeveri të përfshinë në gjithë skandale. Prandaj dhe unë mendoj e shoh qartësisht se ky regjim kërkon të kthejë kursin
e zhvillimit historik dhe dobisë historike të Shqipërisë nga perëndimi drejt lindjes, ku është stofulla e autokratëve në përsi. Pra kjo është situata që kemi në Shqipëri dhe kjo situatë mund të përballohet vetëm me një lëvizje të gjerë popullore, do nuk shoh mënyra të tjera për të dalë nga ky ngërçim i madh historik ku Shqipëria sot e përfshirë.